Një nga objektet që u dëmtua rënd nga tërmeti 26 nëntor 2019 ishte edhe muri rrethues i Kalasë së Durrësit. Restaurimi i Kullës C, pjesë e tij, ka përfunduar duke mundësuar edhe kalimin e automjeteve në këtë segment, i cili ka qëndruar i bllokuar gjatë gjithë kohës së kryerjes së punimeve. Projekti kaloi në disa faza që nisën me ndërhyrjen, që kishte të bënte me pastrimin e territorit dhe largimin e pjesëve të dëmtuara. U vijua me konsolidimin e pjesës së dëmtuar, ndërsa faza finale dhe më e kushtueshmja ishte restaurimi plot i këtij objekti të trashëgimisë kulturore në Durrës. Kulla C u rrëzua pjesërisht nga tërmeti i 26 nëntorit 2019. Punimet për restaurimin filluan pas rreth 6 muajsh nga fatkeqësia natyrore për të përfunduar pas afro 2 vitesh. Kala e Durrësit është një nga monumentet më të vlerësuara të trashëgimisë sonë kulturore. Është ndërtuar në shekujt e 5 dhe 6 të erës sonë nga perandori bizantin Anastasi, që ishte me origjinë nga Durrësi. Ajo u shkatrua dhe u rindërtua sërish pas tërmetit shkatërimtar të vitit 1273. Tërmeti 26 nëntori 2019 e dëmtoi për herë të dytë. Restaurimi i Kullës C së bashku me 3 objekte të tjera të trashëgimisë kulturore shqiptare u mundësua nga programi i fondit të ambasadorëve me një vlerë rreth $800.000.